Se rishu bëhe pramte në Interact Strongu i kilogrami 39 cent, mishi bar 2 kilogram 4 euro e 59 cent, qumësht 1 liter 65 cent, sheqer 5 kilogram 2 euro e 89 cent, lënqe qau 1 liter 35 cent, qips patatos 69 cent, qaj top buqet 100 gram 3 euro 79 cent, vat higjenike My Lady 59 cent, detergent Merix 8 kilogram 5 euro e 99 cent, karike plastike 3 euro e 69 cent, se qarqafa 200 200 cm, 14,99 euro, tigan për palpeta 6,49 euro, majic për fëmijë 99 euro, brek për famra 49 euro, kapel për meshkuj 1,49 euro, çantë për famra 5,99 euro. Interex, ekstra lirë.